teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Studentët sot protestuan në ditën e 14, duke këmbgulur në plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Protesta sot nisi me bllokim rrugësh në disa akse kryesore të qytetit e më pas studentët janë grumbulluar para kryeministrisë. Bllokimi i rrugëve erdhi pas përshkallëzimit të protestës. Studentët thonë se s'ka dialog. Kryeministri Rama shkoi sot në Universitetin Bujqësor të Tiranës për të dialoguar me studentët që u mblodhën në një nga sallat e universitetit. Rama foli për plotësim të kërkesave të studentëve, ndërsa në sallë pati dhe reagime nga studentë që dolën nga salla në shenjë proteste. Opozita rikthehet në kuvend duke thyer kështu bojkotin disa mujor. Vendimi u shpjegua si një mbështetje për studentët, ndërsa rikthimi vjen në limitin e kohës kushtetuese të djegjes së mandateve të deputetëve. Opozita do të jetë në seancën e debatit për votimin e dekretit të presidentit për buxhetin. Prokuroria e Tiranës hapi sot zyrtarisht hetimin edhe për 2 lotët e tjera të unazës së re të fituara nga kompania Salilari dhe Victoria Invest. Dyshimet janë se në tender, kompania vëllezrit Hysa është përdorur si kopertur, duke mos dhënë asnjë vlerë financiare, ndërsa fituesit janë shpallur me fondi limit. Shëndetësia për shqiptarët është shumë e shtrenjtë. Sipas Bankës Botërore, shqiptarët paguajnë nga xhepi i tyre 57% të shpenzimeve për të kuruar, ndërsa shteti paguan 42%, serbët paguajnë 40%. Në total, shifra që paguajnë familjet shqiptare në një vit shkon në 480 milionë euro. Në të gjithë territorin e vendit, moti ka qenë i paqëndrueshëm gjatë natës, me rreshtje dëbore në vendet malore e shi në vendet e ulta. Dëbor ka rënë më shumë në qarkun e Kukësit dhe Dibrës, por dhe në juglindjet të vendit, në qarkun e Korçës. Sipas Meteoalp, temperaturat në shkallë vendi do të luhaten nga -5 gradë Celsius minimumi në zonat malore deri 15 gradë Celsius, vlera më e lartë në vendet bregdetare. Ju njohim tani më gjërësisht. Studentët sot protestuan në ditën e 14 duke këmbgulur në plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Protesta sot nisi me bllokim rrugësh në disa akse kryesore të qytetit e më pas studentët janë grumbulluar para kryeministrisë. Bllokimi i rrugëve erdhi pas përshkallëzimit të protestës. Studentët thonë se s'ka dialog. Ndjekim Alma Demiraj. Protesta e studentëve ka hyrë në ditën e 14 këtë të martë. Ndonë se më pak në numër, ata kanë blokuar rrugët pranë fakulteteve të tyre, duke penguar qarkullimin e automjeteve për afro 2 orë. E më pas, janë bërë bashkë pranë kryeministrisë. Mbledhëm disa studentë tek shkolla, fatkeqësisht nuk ishte pjesëmarrje të madhe, por gjithsesi bashkë me gjeologjikun edhe filologjikun u bëm një pjesë mjaftueshme sa me blloku rrugën në mënyrë proteste që duke shpresuar që të vinë ndonjë sinjal tek pushtetarët tanë për plotësimin e kërkesave tona. Ndonë se kryeministri vijon të takohet me disa studentë, këta që protestojnë para kryeministrisë thonë se askush nuk mund t'i përfaqësoj. A keni ju besim se kjo përfaqësi të na përfaqësoj siç duhet neve? Siç ka ndodhur dhe më përpara, çdo dialog që ka bërë kryeministri ka përfunduar në favor të kryeministrit. Edhe ne kemi besim që ky dialog të përfundojë në favorin tonë. Do vazhdohet me protesta derisa të plotësohen kërkesat tona. Studentët janë të bindur se nuk do të kthehen në auditore dhe vetëm kështu mund të realizohen kërkesat. Sezoni provime nuk hyhet pa plotësuar orët e mësimit. Ne do vazhdojmë të bogëtojmë mësimin dhe do vazhdojmë të protestojmë. Protesta më e madhe bëhet në mësim, që ne po botojmë mësimin. Kjo ka rëndësinë, nëse nuk vim mësim, nuk ka rëndësinë nëse shkojmë në rrugë. Edhe këto që janë këtu ndoshta më duket pagatit, por mësimi nuk po bëhet. Studentët thonë se protestat e tyre do të përshkallëzohen, duke vijuar me bllokimin e rrugëve në Tiranë. Kryeministri Edi Rama shkoi sot në Universitetin Bujqësor të Tiranës për të dialoguar me studentët që u mblodhën në një nga sallat e universitetit. Rama foli për plotësim të kërkesave të studentëve, ndërsa në sallë pati dhe reagime nga studentë që dolën nga salla në shenjë proteste. Ndërsa kryeministri tha se nga 1 janari studentët nuk do të paguajnë më shumë se 50% të tarifës, kjo ishte një nga kërkesat e tyre. Ndjekim Indrit Marakun. Bisedimin e nisur me studentët në auditore, Edi Rama e vazhdoi në Universitetin Bujqësor.
ku jo të gjithë ishin të gatshëm të flisnin me të. Rektori na njoftoi ne që do të ketë mbledhje me studentët dhe rektorin, pedagogët dhe nuk na ishte njoftuar fakti që do vini qytet e kryeministër dhe nuk më pëlqeu fare një mënyrë e tillë polçarje që ju po bëni. Ndaj, unë po ju them që jam sot e parë që po baktis këtë mbledhje sepse ne nuk na ishte njoftuar që do kishim mbledhje me ju. Nuk jeni absolutisht detyruar të rrini nëse nuk doni të rrini. Jeni shumë larg nga ata studentët e atij dhjetori tjetër. Më pas biseda vijoi normalisht për mbi 3 orë ku shqetësimet për tarifat, shërbimet dhe buxhetin e arsimit ndiqnin njëra tjetrën. Në moment që ne nuk kemi buxhet për të kryer kërkim shkencor, si mund t'i përfshim studentët? Dhe me buxhetin pastaj lidhen edhe gjithë ato çështjet e tjera që diskutohen sot e kësaj dite. 1000 më shumë rroga që jepen përtej limitit që vë ligji. Nëse këto 1000 më shumë rroga i fusim te kërkimi shkencor, mbase nuk e zgjidhim, por ama shtojmë. Në kërkimin shkencor kërkoj një buxhet shumë të lartë. Në doktoratura për të bërë diçka të harit, ta themi, në kuptimin që ajo doktoraturë që të bëjun, ai kërkim shkencor, ato eksperimente që të bëjun, të jenë të vlefshme. Ligji e përcakton doktoraturën si ushtrim të lidhur me punë në departament, me pagesë. Pra, problemin as këtu nuk e kemi te ligji, por te zbatimi i tij. Për çdo shërbim, për qoftë më të vogël, ne do të paguajmë. Besoj se gjithë pjesa e protestës studentëve thelbi ka qenë tek tarifat. Kjo është autonomi e universitetit. I kemi dhënë autonominë. Autonomia nuk është liri pa përgjegjësi. Domethënë kur vjen puna ke përgjegjësit, shkojmë te kryeministria. Tarifat që tha vajza, tarifat i përcakton universiteti. Pavarësisht kësaj, kryeministri tha se është i gatshëm të marrë përgjegjësitë e veta, ndërsa nuk nguroi të kërkojë ndjes. Jemi në një fazë ku dhe unë kam përgjegjësinë time, edhe qeveria ka përgjegjësinë e vet për të ndihmuar edhe në ato pika që s'janë direkt tonat. I kam dalë për zot saj pune dhe nuk i fshihen përgjegjësisë. Edhe kur kuptoj që jam gabim, them fal, kaq. Të thuash më fal nuk është mungesë burrie. Ftesës së përsëritur për dialog, studentët ju përgjigjen me mosbesim. Po unë i shkreti më keni bërë edhe instagramist duke u munduar që të dialogoj në ato format me shenja. Po pse tani? Pse tani, kur deri tani i dini gjithë këto problemet edhe tani po na thoni që unë kam të zgjidhje? Sepse tani u quat ju. Është shumë e thjeshtë. Dhe këtu nuk ka asgjë as për të ardhur, as turp, sepse demokracia për këtë është bërë. Rama i kërkoi studentët të japin besim dhe për më skeptikët ofroi mandatin nëse nuk mban fjalën. Nëse do kalojnë muaj dhe të shihni që s'bëhet asgjë, mësimin e Lini Kollaj, dilni atje dhe thuaj tash më fal, tash nuk janë 8 pika, tash është vetëm 1 pikë. Dhe pika është që je shumë i gjatë për ne, na duhet një shkurtër. Rama njoftoi se në janar studentët do të paguajnë vetëm 50% të tarifës bachelor, ndërsa tha se Karta Europiane e Studentit pritet të jetë gati brenda gjysmës së parë të vitit tjetër. Të vitit ardhshëm të kemi Kartën Europiane. 2 javë pas fillimit të protestave nga studentët për përgjysmimin e tarifave të arsimit dhe përmirësimin e kushteve, ka reaguar edhe institucioni Avokatit të Popullit. Në këtë reagim, Avokati i Popullit shprehet se ka kërkuar prej 2 vitesh përgjysmimin ose heqjen e tarifave të studimit për kategoritë e studentëve që vijnë nga shtresa sociale në nevojë, ata me aftësi të kufizuara dhe invalidët. Por në asnjë rast rekomandimet drejtuar Ministrisë së Arsimit, universiteteve dhe fakulteteve gjatë viteve 2017-2018 nuk janë pasuar me veprime apo angazhime konkrete, duke u injoruar me përgjigje sipërfaqësore dhe të përgjithshme, pa i dhënë zgjidhje ankesave të shumta që kanë ardhur nga prindrit dhe studentët. Duke përkrahur kërkesat ekonomike dhe ato për kushte më të mira të studentëve, Avokati i Popullit u bën apel autoriteteve arsimore në vend që sa më parë të marrin veprime konkrete për plotësimin e atyre rekomandimeve të dërguara nga Avokati i Popullit në lidhje me kategoritë e studentëve që vijnë nga shtresat sociale në nevojë. Në fund të reagimit, Avokati i Popullit apelon që të marrë fund praktika e neglizhimit të rekomandimeve që ky institucion bën, pasi përvoja e viteve të fundit dëshmon se në çdo rast që ka patur neglizhime të tilla nga ana e autoriteteve përgjegjëse, pakënaqësia e qytetarëve në një kohë të dytë u ka dhënë të drejtë pretendimeve të Avokatit të Popullit. Opozita rikthehet në kuvend duke thyer kështu bojkotin disa mujor. Vendimi u shpjegua si një mbështetje për studentët, ndërsa rikthimi vjen në limitin e kohës kushtetuese të djegjes së mandateve të deputetëve. Opozita do të jetë në seancën e debatit për votimin e dekretit të presidentit për buxhetin. Ndjekim Elda Mengon. Të njëjtën opozita i rikthehet parlamentit duke shpëtuar në këtë mënyrë edhe mandatet. Aleatët opozitarë ranë dakord të rinisin aktivitetin parlamentar, ditën ku diskutohet dekreti i presidentit Meta, i cili ktheu për rishqyrtim buxhetin e vitit 2019. Studentët të cilët e tira matallët dhe i manipulon.
Nuk I ka bërë ditët e Dirama dhe nuk është aq I zoti, se s'është as doktor shkencash, as piktor, por është një kryeministër I lidhur me krimin dhe është një kryeministër I cili vjet paratë e studentëve për xhepat e tij. Nuk mund të rrisi fëmijët e qeveritarëve dhe të vetët duke vjedhur bukën dhe kafshatën e fundit të studentëve shqiptar. Faleminderit. Hapin e parë zyrtar për riktimin në parlament, opozitarët e hodhën në konferencën e kryetarëve, ku përfaqësuesit e saj morën pjesë. Konferenca përfshiu në rendin e ditës së punimeve të parlamentit të reformën zgjedhore. Majorancat depozitojnë në kuvend në mënyrë të njëanshme draftin dhe kërkoi që të miratohet menjëherë në një nga dy seancat e parashikuara, por opozitarët bën me dije se nuk kanë ndërmend ta votojnë. Unë uroj opozitën për rikthimin në punimet normale të kuvendit. Është shumë e rëndësishme që opozita të vijë të votojmë reformën zgjedhore. Shqipëria ndodhet përpara një momenti të rëndësishëm ndryshimi. Dhe të gjitha veprimet e tjera rutinore kanë kohën e tyre. Kemi 4 muaj që themi që kur të shqyrtohen amendamentet kushtetuese, opozita do të jetë në kuvend. Së dyti, do të jemi në kuvend për të shprehur mbështetjen për ata që po protestojnë. Tensioni politik parashikohet të reflektohet në dy seancat e njëpasnjëshme, ku pritet të mungojë konsensusi për nisma të cilat kërkojnë shumicë të cilësuar. Partia Demokratike është shprehur ndërkohë kundër ligjit të arsimit të lartë, po përse është Partia Demokratike kundër këtij ligji dhe a ka opozita një nismë konkrete ligjore për arsimin e lartë? Për këtë çështje në Top Talk sot është i ftuar deputeti I Partisë Demokratike Luciano Boçi, antar I Komisionit Parlamentar të Arsimit dhe Mjeteve të Informacionit Publik. Por ndërkohë majoranca ka vendosur që ta rrëzojë dekretin e presidentit Meta që ktheu pas për ridiskutim në kuvend. Këtë vendim deputetët socialistë e morën sot edhe në Komisionin e Ekonomisë. Komisioni I Ekonomisë rrëzoi dekretin e presidentit për rishqyrtimin e buxhetit të 2019-s. Sipas ministrit të Financave Arben Amete, zgjedhjet për studentët janë dhe nuk është e nevojshme për të ndërhyrë. Po të kemi një pakt kombëtar të qeverisë me studentët, në mënyrë që të mos kemi një zgjidhje ad hoc, pra dhe vetëm të momentit, por të kemi një plan së bashku me studentët, afatgjatë. Po ashtu Komisioni I Ekonomisë do t'i kërkojë seancës plenare rrëzimin e dekretit tjetër të presidentit Meta për emrimin e Vitore Tushës në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Sipas deputetëve socialistë, zonja Tusha është angazhuar në organet e reja të sistemit të drejtësisë që do të merren me emrimet. Kurse sipas Braçës, duke qenë se ajo vjen nga fusha e gjyqësorit, nuk ka eksperiencën e duhur për të drejtuar KLSH-n. Të gjitha eksperiencat e mëparshme të zonjës Vitore Tusha, përfshirë eksperiencat akademike, janë larg specifikës së çështjeve financiare në përgjithësi dhe auditimit në veçantë si vërgarit më të rëndësishme të kontrollit të lartë të shtetit. Dy dekretet e presidentit do të kalojnë për votim në seancën plenare të radhës. Ridvan Bode ishte së bashku me dy kandidatët e tjerë në seancë dëgjimore në kuvend. Ai së bashku me bashkëshorten e deputetit të LSI-s, Vangjele Tavo dhe Edlira Luçin, është propozuar nga qeveria për të qenë antar të bordit të Bankës së Shqipërisë. Bode, ish ministri I Financave, tha se do qëndronte larg ngarkesave politike. Parlamenti përshkron drejt zgjedhjes së antarëve të rinj të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë. Komisioni I Ekonomisë miratoi kandidaturat që do të kalojnë për votim në seancë plenare. Qeveria ka propozuar zonjën Suela Popa, ish drejtore e Agjencisë për Zhvillimin Rural dhe bashkëshorte e deputetit të LSI-s Vangjel Tavo, zonjën Edlira Luçi dhe ish ministrin demokrat të financave Ridvan Bode. Ky I fundit tha para komisionit se angazhimi I tij në Këshill do të jetë larg ngarkesave politike. Sigurisht unë marr ftesën për të qenë pjesë e këtij institucioni, I zhveshur nga të gjithë ngarkesat politike, pasi është një institucion tërësisht I politizuar, dhe do të kontribuoj që ajo politikë që do të jetë në funksion të politikës monetare do të jetë më e mira, më e drejta, më e balancuara për rrethanat e vendit. 3 kandidaturat të tjera janë juristi Artan Hoxha, ish ministri I Financave Arben Mala dhe pedagogja e ekonomisë Lulieta Minxhozi. Këto janë propozime të kuvendit që kanë marrë 28 firmat e nevojshme nga deputetët e mazhorancës, ndërsa opozita nuk mbështet asnjë prej kandidatëve. Prokuroria e Tiranës hapi sot zyrtarisht hetimin edhe për 2 lotët e tjera të unazës së re të fituara nga kompania Salilari dhe Victoria Invest. Dyshimet janë se në tender, kompania Vëllezrit Hysa është përdorur si kopertur, duke mos dhënë asnjë vlerë financiare, ndërsa fituesit janë shpallur me fondin limit. DH Albania, kompania e cila falsifikoi dokumentat në tenderin e unazës së re, nuk është e vetmja që do të hetohet. Pas shpërthimit të skandalit, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimin edhe për 2 lotet e tjera të tenderit,
që janë fituar nga Seljelari dhe Victoria Invest. Burime nga prokuroria thanë për Top Channel se kanë dyshime për abuzim në të 3 lotet e tenderit me vlerë 40 milion euro, ku më i forti është ai i skemës identike të tenderimit, me një ofertë vlefshme dhe një tjetër fiktive. Sipas prokurorisë, këto dyshime forcohen edhe nga fakti se oferta fiktive në të 3 lotet është bërë nga e njëjta kompani, Vëllezërit Hysa, për të cilën prokuroria dyshon se është përdorur si kopertur në tenderin e paracaktuar. Prokurorët kanë kërkuar nga autoriteti rrugor shqiptar dokumentacionin për të 3 tenderet dhe mësohet se ka nisur verifikimin e procedurave. Tenderi për unazën e re në segmentin nga Pallati Meshigjeta deri tek rreth rrotullimi i Shqiponjës shkaktoi debate të forta publike për vlerën 40 milion euro të prokurimit. Fillimisht skema e njëjtë e prokurimit në të 3 lotet u denoncua nga Partia Demokratike si një aferë korruptive, por skandali kulmoi kur në media u publikuan fakte se kompania Dhjetor Albania, fituesja e lotit të parë me vlerë 18 milion euro, kishte falsifikuar firmën e sekretarit amerikan të shtetit. Tashmë prokuroria ka vënë në hetim të gjithë tenderin e unazës dhe atë të linjës elektrike Peshkopi-Burrel, duke përfshirë jo vetëm 2 institucionet shtetërore, ARSH dhe OST, por edhe kompanitë pjesëmarrëse. Shëndetësia për shqiptarët është shumë e shtrenjtë. Sipas Bankës Botërore, shqiptarët paguajnë nga xhepi i tyre 57% të shpenzimeve për të kuruar, ndërsa shteti paguan 42%, serbët paguajnë 40%. Në total, shifra që paguajnë familjet shqiptare në një vit shkon në 480 milion euro. Shëndetësia është një barë e rëndë për familjet shqiptare të cilat për shkak të buxhetit të ulët publik detyrohen që të financojnë nga xhepi i tyre pjesën më të madhe të shpenzimeve për kurim. Të dhënat më të fundit zyrtare nga Banka Botërore, të cilat i përkasin vitit 2015, tregojnë se rreth 57% e shpenzimeve shëndetësore në Shqipëri paguhen drejt për drejt nga xhepi i familjeve, ndërsa buxheti i shtetit mbulon vetëm 43%. Kjo bën Shqipërinë vendin me pagesat më të larta nga xhepi për shërbimet shëndetësore në të gjithë Ballkanin, me diferencë të theksuar me vendet e tjera. Në Serbi, pesha e shpenzimeve që familjet bëjnë nga xhepi i tyre për kurim është 40%, ndërsa në Maqedoni, Bosnjë dhe Maltëzi, shifra është më e ulët se 35%. Qeveria shqiptare shpenzon mesatarisht 45 miliard lek në vit për sistemin shëndetësor, ose 2.9% e prodhimit kombëtar. Kjo bën që familjet të financojnë nga xhepi i tyre plot 60 miliard lek të tjera, ose rreth 480 milion euro në vit. Këto janë pagesa që mbulojnë të gjitha shpenzimet shëndetësore, përfshirë ndërhyrjet e kushtueshme, vizitat apo edhe blerjen e barnave. Inovacionet në shëndetësi, por edhe rritja e sëmundshmërisë bëjnë që shpenzimet totale të popullsisë për kurim të vinë në rritje nga viti në vit. Por pamundësia e buxhetit për të financuar këtë rritje të kostove bën që barrat ju kalojnë drejt për drejt familjeve. 2015 ishte viti i parë kur hyn në fuqi koncesionet për disa shërbime shëndetësore, të cilat edhe pse kryen nga kompani private, paguhen nga buxheti i shtetit. Por ofrimi i këtyre shërbimeve përmes koncesioneve nuk e ka ulur barrën e shpenzimeve që familjet bëjnë për kurim. Përkundrazi e ka rritur atë. Sipas Bankës Botërore krahasuar me vitin 2014, pesha e shpenzimeve nga xhepi për kurim u rrit me 1%, nga 56% që ishte në 57%. Ky është Top Channel. Prej disa ditësh, 650.000 pensionistë po tërheqin shpërblimin e fundvitit. Juli Ristani do na tregoj se si kryhet ky veprim pranë zyrave të postave apo edhe bankave. 10 kategori pensionistësh, përfshirë këtu policë dhe ushtarak në pension të parakoshëm, do të marrin shpërblimin për festat e fundvitit në masën e 50.000 lekëve të vjetra. Tërheqja do të bëhet pranë pikave postare në qytet edhe në fshat. Ndërkohë që pensionistët që tërheqin pensionin pranë bankave të nivelit të dytë çdo datë 20, do ta marrin shpërblimin po këtë ditë. Kategoritë përfshin persona që marrin pension pleqërie, invaliditeti, familjar, social, pension kooperative e të tjerë. Ka pensionistë që kanë marrë shpërblimin që të hënën kur nisi zyrtarisht procesi shpërndarjes së shpërblimit. 50.000 lekë, një puldeti, jo puldeti i kështu, puldeti therur se kështu se marrim dot, jo. Edhe çat këtë në një tjetër. Qërë edhe ai thamë në sezon epte me këtë rëmujin po shqyrën edhe. O, bukur fort. Aq mirë aty sa. Qa do bëjmë ne me atë po rritash? Qa stula sëngra për mua. Plus gjerit dhe baklavan. 20.000 lekë është këgja mirë shumë. Jemi të kënaqur. Nuk kam dëgjuar të më thot njëri që mora $50 nga këto që i kanë marrë. Më duket lekë shqiptar.
Po ka çik diferencë? Po ka më një qik. Që të them, unë nuk mbaron një punë të madhe 50.000 lekë. As për festat dhe as për as për mbrapa. Ana mujore, rroga. Ke marrë në muaj, e të ngrënë pesh, po prapë parëndete. Po që ishte kjo 50.000 lekë për të tallur, ishte, se ishte kjo? Dje në mëngjes. More pensionin dhe shpërblimin? Po, të tyja. Po, shpëton diçka. Mishina, gjëna. Nuk vetë, se më ka vjedhë 700 lekë edhe nga i $50. Pastaj po të mendosh për vit të ri të shpëtoja 50.000 lekë, se ashtu më mirë shko mbytur në lume edhe çaq. Nga vendimi i Këshillit të Ministrave përfitojnë mbi 650.000 pensionistë. Të drejtën për shpërblime kanë edhe ata persona që e morën për herë të parë pensionin në datën 12 dhjetor, kur hyri në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave. Shitja e fishek zjarreve do të ndalohet në përtregje dhe dyqane. Urdhri vjen nga 3 ministri e brendshme, e mbrojtjes dhe ajo e financave. 3 ministra kanë firmosur një urdhër për ndalimin e hedhjes në treg të lëndëve piroteknike dhe fishek zjarreve për përdorim civil. Vendosja e një regjimi të ri që synon bllokimin e lëndëve piroteknike dhe fishek zjarreve është firmosur nga ministri i brendshëm, ministri i mbrojtjes dhe ministri i financave dhe ekonomisë. Në urdhër përcaktohen masat dhe hapat që do të ndërmerren për ndalimin e hedhjes në tregun e brendshëm të artikujve piroteknik dhe fishek zjarr për përdorim civil nga publiku i gjerë. Ndërkohë do të ndalohet prodhimi, importi, eksporti, magazinimi, shitja dhe përdorimi i të gjitha substancave piroteknike dhe fishek zjarreve të cilat në përmbajtjen e tyre kanë squfur fosfor të përzier me klorat potasiumi, klorate të tjera apo që përmbajnë njërin nga përzierjet e tilla. Në urdhër janë përcaktuar edhe detyrimet e institucioneve shtetërore për ndalimin dhe hedhjen në treg të këtyre produkteve. Komisioni i dhënies së licencave pranë Autoritetit të Kontrollit Shtetëror të Eksporteve në Ministrinë e Mbrojtjes do të ndalojë prodhimin me qëllim shitjen për treg të brendshëm të artikujve piroteknik dhe fishek zjarr për përdorim civil. Në urdhër janë përcaktuar rastet kur do të lejohen këto produkte. Është përcaktuar se do të lejohen të përdoren vetëm nga subjekte të licencuara për përdorimin e lëndëve plasëse, në raste festash kombëtare apo lokale të organizuara nga institucionet publike. Dhe në të gjitha këto raste do të lejohen vetëm pas vënies në dieni të Komisariatit të Policisë që mbulon zonën. Gjithashtu institucionet përkatëse do të ngrenë një task force, e cila do të ushtrojë kontrolle për verifikimin e kushteve në linjat e prodhimit dhe të magazinimit të subjekteve të licencuara. Në të gjithë territorin e vendit, moti ka qenë i paqëndrueshëm gjatë natës me rreshje dëbore në vendet malore e shi në vendet e ulta. Dëbor ka rënë më shumë në qarkun e Kukësit dhe Dibrës, por dhe në juglindje të vendit në qarkun e Korçës. Sipas Meteoalb, temperaturat në shkallë vendi do të luhaten nga -5 gradë Celsius minimumi në zonat malore deri 15 gradë Celsius vlera më e lartë në vendet bregdetare. Rreshje të shumta bore dhe temperatura tepër të ulta janë regjistruar në qarkun juglindor të vendit. Sipas të dhënave, trashësia maksimale e dëborës në Pakor ka arritur në fshatin turistik të Dardhës, ku raportohen rreth 30 cm, ndërkohë që edhe në zona të tjera të qarkut juglindor, bora varion nga 12 deri në 20 cm. Sipas informacioneve të fundit që ne kemi marrë, mësohet se akset më problematike mbeten ai Korçë-Dardhë dhe qafa e Qarit, ku lëvizja e automjeteve kërkon përdorimin e detyrueshëm të zinxhirëve, ndërkohë që në pjesën tjetër të qarkut nuk ka probleme. Mësohet se në Voskopoj bora ka arritur në 15 cm, ndërkohë që më pak janë regjistruar në aksin Korçë-Qafthan, por edhe në aksin Korçë-Kapshtic. Ndërsa në aksin Tepelem Përmet ka rrëshqitje dheu në kilometrin e 10 të segmentit Ura e Leklit, fusha e Sajmolës. Një kaj rrugës është blokuar dhe në teren po punohet për zhbllokimin e aksit. Në Bulqiz, trashësia e dëborës në disa njësi administrative shkon deri në 30 cm. Gjatë ditës pritet një përmirësim gradual i motit, ndërsa sipas Meteoalb, temperaturat në shkallë vendi do të luhaten nga -5 gradë Celsius minimumi në zonat malore deri në 15 gradë vlera më e lartë në vendet bregdetare. Nëse kishte ngri komplet, të stiga shu kryve në skori. As lart, as skori, as shqip nuk kam parë rrugën nga klasi lart. Ka akull, poshtë borës ka akull dhe ka gryca. Dhe kjo na shqetëson shumë. Në Dibër ulja e temperaturave dhe rreshtit e dëborës janë shoqëruar me ngrica dhe në disa rrugë duhen përdorur zinxhir. Në fshatin Lubojnë, 30 km larg Vlorës, banorët jetojnë në mjerim. Korespondenti Mikel Marsi ishte në një familje të varfër, ku djali i shtëpisë është i sëmurë dhe jeton vetëm me pensionin e nënës së tij. Por ai bisedoi edhe me banor të tjerë që shkojnë deri në Vlorë për mjekimin më të thjeshtë.
Refia Izeti jeton mes mundimesh në fshatin Lubonj të Vlorës. Në këtë fshat, ku të gjithë ankohen, kjo nën e 4 fëmijëve mban peshën më të rënd pasi një prej djemve është i paralizuar. Jo, s'ka marrë asnjëherë. Hiç fare. Bile kam vajtur 15 ditë që shkoj, i thash, ore, i thash, burr dorë në zëm për djalin tim, i thash, ti nxjerr një për kraj, i thash. Ka tokën, ore, hajde merre tokën, nuk e dua, i thash. Ma po më vdes fëmia, i thash. Jam 50 vjeç, kam 4 vjet i paralizuar. Si ushqesh? Me çfarë ushqesh? Ja, me 100.000 lekë që në nënës. Me pension kjo e me të dalë. Familja nuk paguan dot energjinë elektrike prej muajsh. Ndodhemi në fshatin Lubonj të Bashkisë së Selenicës. Ky fshat ndodhet jo më shumë se 30 km nga qyteti i Vlorës. Përpos halleve që kanë banorët, si dhe largimi i tyre, një problem shqetësues është edhe mungesa e mjekut të kësaj zone. Aktualisht ndodhemi në qendrën shëndetësore të këtij fshati, ku ora tregon jo më shumë se 11 dhe mjeku i kësaj qendre mungon. Varfërinë në këtë fshat e gjen mes shtëpive të braktisura, pallateve pa banor, mungesës së rrugëve dhe ujë të pishëm, ndërsa për të mjekuar banorëve u duhet të shkojnë deri në Vlorë. Fshati shka të nisur për i bre të Zotit. Në ana ekonomike, në ana për kushtet që jo për uje, jo për drita, për i bret për dritat, një shi të bjerë, drita s'ka. Tani fajnë është i shteti, se sështë edhe fajnë dikush kemi dhe ne që si pagojnë dikush, ca pagojnë, ca s'pagojnë, se këto vinë ana ekonomike. Banorën përgjithësia si shikon në pa punë, pa gjë, do më thënë, edhe fshati si që shikoni edhe vetë juve. Të rënuara të gjitha, shpit të avash, edhe këta që banojnë ato i prita ku t'i zërë pallatin në veta se po hapet nga lartë. Lubonja, fshati i cili dita ditës po braktiset, dikur kishte mbi 1000 banor. Por sot nuk kanë mbetur as 150 të tillë. Këshilli i Sigurimit zhvilloi një seancë të jashtëzakonshme për ushtrinë e Kosovës me kërkesë të Serbisë. Në këtë seancë, duke folur shqip, presidenti Hashim Thaçi deklaroi se ushtria nuk ishte asgjë e jashtëzakonshme për të mbajtur një seancë të tillë dhe se një ushtri kosovare sjell stabilitet në rajon. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara me kërkesë të Serbisë diskutoi mbi vendimin e Parlamentit Kosovës për shndërrimin e FSK-s në ushtrinë e ardhshme të vendit. Vendimi që u mbështet nga SBA, Britania dhe Gjermania u kundërshtuan nga NATO dhe BE, vlerësuan se nuk ishte koha e përshtatshme për diçka të tillë. Presidenti serb Aleksandar Vučić shprehu indignatën mbi votimin e Parlamentit Kosovës, duke e quajtur veprim që rrezikon qëndrueshmërinë e të gjithë rajonit. Serbia po përballet me gjithnjë e më shumë vështirësi në Kosovë dhe jam shumë i shqetësuar e madje i frikësuar jo vetëm për popullin tim dhe Serbinë, por edhe rajonin. Sipas Vučić, ushtria e Kosovës është në kundërshtim me rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e madje edhe në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës që Serbia nuk e njeh. Por presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha në fjalën e tij se ushtria e Kosovës do të jetë kontribuese e qëndrueshmërisë në rajon dhe se vendimi për ushtrinë është i pakthyeshëm. Asgjë e jashtëzakonshme nuk ka ndodhur në Kosovë javën e kaluar. Në fakt, ajo që ka ndodhur është një vendim krejt normal, i drejtë, në mision dhe qëllim. Nëse Kosova ka bërë gabim, është sepse ka pritur 5 vite pa nevojë për themelimin e ushtrisë. Vendimi për ushtrinë është i vonuar e asesi i gabuar. Kërcënimi i vetëm për rajonin sipas Thaçit janë thirrjet iracionale për konflikt dhe luftë nga fqinji verior. Në cilësinë time si presidenti i Republikës së Kosovës dhe si komandant suprem, u them troq se ushtria e Kosovës do të sjellë më shumë paqe dhe stabilitet. Transformimi i misionit të FSK-s nuk është një hapje të cilën e kemi ndërmarrë si mesazh kundër askujt. Ushtria e Kosovës nuk është dhe nuk do të jetë kërcënim kundër askujt. Ushtria e Kosovës është dhe do të mbetet profesionale dhe shumë etnike. Edhe në Hungari protestohet kundër qeverisë së Viktor Orban. Arsyeja është ligji i skllavërisë, siç e quajnë sindikatat, ligjin që detyron punëtorët të bëjnë 100 orë punë shtesë në vit dhe mos paguhen menjëherë. Mira njerëz u mblodhën të hënën mbrëma jashtë ndërtesës së televizionit shtetëror të Hungarisë për të 5 natë me radhë për të protestuar kundër qeverisë djathtiste të kryeministrit Viktor Orban.
do të largohemi, ata po gënjejnë ditë e natë, brohorisnin protestuesit. 2 ligjvënës u tërhoqën zvarr jashtë ndërtesës së televizionit në Budapest, pasi bën përpjekje të nxjerrin në transmetim një peticion kundër Orbanit. Peticioni bënte thirrje për tërheqjen e, siç thuhet, ligjeve të skllavërisë. Protestat janë ndër më të mëdhat në disa muaj dhe shpërthyen pas kalimit të një ligji të ri të punës, i cili mundson 6 ditë punë në javë. Por protestuesit po ashtu kërkojnë të luftohet korrupsioni qeveritar, të krijohet një gjyqësor i pavarur dhe të mbrohen mediat e pavarura. Qeveria e ka mbrojtur ligjin e ri të punës, duke thënë se ai do të lehtësojë mungesën e punëtorëve. Jose Mourinho e la drejtimin e Manchester United. Rezultatet e dobta ishin shkaku, por 2 golat e Xherdan Shaqirit vulosën vendimin e dorëheqjes